Palo ka bën të pamenduarëm, shikoni parashikimin e madh për zgjedhjet e ardhme. Ish deputeti Njerazi, nën kryetari Partisë Demokratike Edi Paloka, duke bërë një parashikim të pamenduar, u shprej bindur se nëse zgjedhjet do të bëheshin tani, Partia Demokratike do të merrte 82 mandate. Opozita shtop. Sikur zgjedhjet të bëheshin sot, tani në këtë moment që po flasim, ju siguroj që do të marrim 82 mandate. Rilindja, sa herë ka ardhur në pushtet, ka sjell vetëm shkatrim. Edhe në 97-ën kur erdhi Rilindja solli shkatrim. Edi Rama shkatrimi vet pastaj, është shprehur Paloka.